Pas një dimri të gjatë, ja ku erdhi pranvera, me lule shumë ngjyrshe e cicërima zojsh. Në kopshin e Idës, ajri kundërmon nga trëndafilat, zambakët, dorëzonjat e bari i njohur. Bëj një tuf me lule dhe nisen për tek nëna. Stina e ringjalljes ka pushtuar edhe këto oazë paqeje ku shpirtrat prehen në përjetësi. Porosis një taksi për të kthyer tek prindrit. Sa hyr në makinë, më mbështjell aroma e petullave që na bënte nëna të dielave në Sarand. Është e diel. I work all day and I got some breakfast for my family all together in Tashkent Bakery, very good bakery. And now I'm waking them up with a nice fresh bread and some cookies, everything. I hope they're gonna be happy. What else can I ask from a dad? Where are you from? I'm Albanian from Kosovo. No way, I'm Albanian too. Really? Wow! What a coincidence. Well, it was meant to be. I was a big businessman in Kosovo in 1999. Where in Kosovo? Jakova. My best friends are from Gjakova, you should know them. Yeah? One is Pranvera Bosnjaku. I know his father, mother. My best friend is his cousin, Dugajin Bushnjak. Let me tell you about my other friend from Gjakova. His name is Alban Pruthi. Pruthi. I know Pruthi, old family, because I had the stores in Çarshia e Vjetër. I know all those people, but with the names now, 24 years in America, and I start losing. Quhem Mentor Kusari nga Gjakova. Djali i Gjafer, edhe shqipe Kusarit. Plaku im ka punu gjithë jetën në bankën e Kosovës. Nëna ime ka punu në model, fabrika e drurit. Edhe u detyruam, se sepse fillon t'i qesim pikë punës një shqiptar. Edhe ne hapëm një dyqan të vogël, unë atë kohë isha student në fakultet elektroenergjetikës në Prishtinë. Edhe shkoja studime, edhe punoj në biznes. Po filloi biznesi mirë ashtu e hapëm dyqanin e dytë, e hapëm të tretin, e hapëm të katërtin. Po lufta na shkatroi edhe mbetëm me zero. Do të thotë me shtëpia, me dyqane, me gjitha. Kur kaluam kufinin, kur shkuam në Shqipëri, prej Kuksit për Tiranë, edhe ishim ke familja Qemal Skukës, na mbajtën për 3-4 javë aty. Nëna, baba, vllau ishin skeptik ta lënë në vendin. Mendonin që shtëpia ka shpëtu mund, po kur u kthyem edhe shtëpia ishte vjekur e kishim bet pa asgjë. Me shpejtësi gjetëm pak lek edhe filluam prapë hapëm dyqanin. Nuk kishim kohë për depresion. Zgjidhja ishte puna. Puna na shpëtoi. Unë kam humbur shumë shok, heroj të popullit që janë Bashkimi Drizin, Xhemal Abdullaun, shok të shpirtit që i kisha. Ata vdiqën në luftë. Kam mund që kisha edhe unë njëri pja aty në vetë. Të mos isha sot këtu ku jam. Kështu që nga jeta. Kam marrë në Amerikë si refugjat. Me një palë si në Shqipëri si thoni gjinse, ne i thëmë farmerka. Një parpatike, 2 majica kisha me veti edhe $20. Dhe ashtu fillova jetën, pi zeros. Edhe tash, faleminderit Zotit, kam gruan Ikbalin, 2 çunat Rionin, Roalin, jenë ndër studentët më të mirë në shkollë, luajnë futball të dy. Nga njerë, ndahemi edhe me gruan, njëri du ta që djalin e vogël, unë e ta marrë të madhin, edhe gjëm një pikë takimi diku ka mesi, edhe hajmë një drek bashkë. Ajo është e djala jonë. Tash punoj paradite, punoj me Uber, shofer, e bazite punoj në restorant. Për mu, familja, fëmijët janë gjithçka. Duhet mundohemi për gjeneratën e dytë. Kush ka mundësi, ja, për shembull unë i kam ndihmuar gruas time që ajo të kryej fakultetin. Ja tash më shtyn ajo të kryej fakultetin, po për mua shumë vonë. Tash e kryeva një shkollë për real estate i thojnë këtu. Shkollë shumë e vështirë, mendova që është e lehtë, ishte shumë e vështirë për shit blemin e shtëpia. Duhet dish ligje edhe matematikë. Për matematikë s'kam problem, po për ligje ish pak më problem. Ajo do të jetë një rrugë hapse për fëmijët tanë, se ndër pasanikat më të mëdhenj në Amerikë janë këtu me shitbleme. Besha të tregoj rastin e një çuni që ka ardhur prej Shqipërisë. Djali ka kryer fakultetin për avokaturë në Shqipëri e gjeti punë me shumë pak pagesë. Vjen këtu në Amerikë të filloj prapë prej fillimit, po pse ai djali mos ishte atje të kontribuoj për vendin tonë? Ai thotë, unë në Shqipëri du të punoja 40 vjet për të bler një banesë në Tiranë. Ai për 4 vjet do ta bler një shtëpi këtu, 2 puna punon, edhe shkollën, edhe tha, do t'ja arrit qëllimin.
gjithë rinia mundon të ikim mbi atje pi politikave të këqija të shtetit tonë. 3 herë jam këtu në Kosovë për të mos ardhur mbrapa në Amerikë. Herën e tretë erdha investova në biznes riciklim. 60 punëtor punonin për mua me partnerët e mi. 60 familje hanin bukë për ati biznesit tim. Kishim biznes shumë të mirë. S'mendonja që do të vinë ndonjëherë në Amerikë me ato asi, edhe më detyruan t'i lë të gjitha e të vi këtu. Po mua më brengos pse ne ku shkojmë vendin ton na konsiderojnë si tuaj, na thrasin imigrant. I huaj këtu, i huaj atje. Ne kemi me si në Gjakov thëmë si plumin e qërmide. As su fluturojmë, as su mbim poshtë. Kjo është e keqe e gërbetit. Se mund t'i hupim fëmijët, po ndikush hutot mas lekut, mas pares këtu edhe i lev fëmijët nuk i qonë kene. Du t'a lesh vetën keq, ti që është fëmijët kene, të mos i hupin traditët, mos hupin. Prej nga e kanë prejardhe, kush janë? Punën në restoran, mbrëm ishin 2 femra shqiptare, së gjyshi kishtë në ardhë për Shqipërisë, as një fjalë shqip se folin. I kishin emra shqiptar, po s'di shqip. Tha së gjyshi ka qenë shqiptar, po edhe ju një tha shqiptar. Që se folin një fjalë, mirë dita ose mirë mbrëma, si jeni, janë mirë fjalë të thjeshta, tash ka dalë interneti, mund t'i kesh. Po u amerikanizuan, thane. E unë jam ai që nuk dua fëmijët e mi të amerikanizohen. Fëmijët e mi, po t'i pyesish, i pyesish nga jeta thonë jam shqiptar, kosovar, amerikan. Dhe po ta pyesish djalin tim, i tha gjyshi, tash je rrit, të ta gjeni nuse. Tha gjyshi, nusën të ta gjej Kosovë, ose Shqipëri, nuk dua nusi pi këtu. Nuk ka knatësi më të madhe. Po këtu ja për shembull në Riverdale kemi ndërtesën e Komitetit Shqiptar-Amerikan. Fëmijët shkojnë, mësojnë alfabetin shqip, mësojnë të lexojnë, të këndojnë, të vallëzojnë, edhe është një librari shumë e madhe me libra të ndryshme shqip. Për shembull kur lum kombëtarja shqiptare, ne lojmë gjithë dhimbë këtu e shohim. Para 3 javë ishte edhe kryeministri i Kosovës. Tu dëgjova se do të organizojnë që votimet të bëhen këtu për Shqipëri edhe për Kosovë. Tash jemi 1 milion shqiptarë në Amerikë. Duhet të rrimë bashkë edhe të mos i harrojmë zakonet e gjitha të mira që kemi pi atje. Se jemi ndër ficet më fesnike në botë. Plaku im 81 vjeç, prapa Alan Vëzic shkon në Shqipëri se ne të Kosovës vdesim për Shqipëri. Kur dua të shkoj në Shqipëri, i marr informatat pi atij. Edhe më tregot ky vend një plazh i ri u hap këtu, një plazh i ri i hap këtu, shko këtu. Ja, edhe 3 javë do të shkoj në Kosovë. 1 javë do të shkoj me fëmijët në Gjermani se kombëtarë shqiptare luan kampionatin evropian në Evropë. Pastaj kthehemi në Kosovë, vazhdojmë pushimet edhe 3 javë tjera. Në sa gjuhë flet me klientët? Në profilin tam në Uber kur e shef, del që unë foli shqip, anglisht, Jugosllavien ne kam shku. Jugosllavien është 6 gjuhë, po unë i kam përfshinë në 1. Edhe spanjollishtën e mësova këtu. Italishtën e dinja pi kene. Harove gjermanishtën? Gjermanishtën kam ditë më mirë se anglishtën. Turqishtën e kuptoj mirë shumë. Po ti u bëre me 12 gjuhët shumë. Po tash çfarë bëj? Dëgjoj ça muzikë dëgjojmë në Amerikë. Vetëm shqip dëgjojmë. Nuk dëgjojmë asnjë muzikë tjetër. Gjakova e mban traditën, nuk i humb këngët e vjetra. Për shembull, kush kërcen Napoleon nuk ka dasën gjakovora që nuk këndohet kënga kush kërcen Napoleon. Ajo nuk është e Kosovës, është e Shqipërisë.